Është festuar në Lezhë 1 qershori, festa fëmijëve. Me këtë rast, në mjediset e jashtme të memorialit të Skënderbeut, qindra fëmijë parashkollor dhe nxënës të shkollave nënvjeçare të qytetit të Lezhës dhe shkollave të tjera të njësive administrative festuan së bashku duke performuar me programet e koncerte të përgatitura ENKAS për këtë ditë. Bashkia Lezhës, në bashkëpunim me Drejtërinë Arsimore Rajonale, Qendrën Kulturore të Fëmijëve, Pallatin e Kulturës dhe Bibliotekën Publike, kishin marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e gjithë veprimtarive. Të gjitha shkollat e rrethit dhe është një kurorëzim i gjithë asaj pune që është bërë për jush, për mësuesve tuaj, mësuesve edukimi fizik, por dhe mësuesve të tjerë, për të gjallëruar jetën kulturore, artistike dhe sportive për shkollat që ka është domosdoshme për edukimin tuaj, pa ruar asnjë moment dijen dhe mësimet të cilat janë shumë të rëndësishme për jetën dhe për të ardhmen. E prej sot fillojnë punimet për të ristrukturuar sallën e fëmijëve. E gjitha ndodh që ju gjatë verës ta keni bibliotekën një pikë të rëndësishme takimi. Duke falenderuar të gjithë të mdhenjtë që janë të vëmendshëm ndaj asaj që ju keni nevojë, unë ju falenderoj që jeni kaq të bukur. Gëzuar një qershori. Këngët, vallët, lojrat dhe interpretimet e fëmijëve të Lezhës sollin gjallëri e jehon në mjedisin e gjelbruar para vendvarrimit të heroj. Veprimtarit e kësaj dite vijuan me një program të përgatitur nga fëmijët e komunitetit Rome Egjiptian dhe në një nga salat e Pallatit Kulturës. Si pari i veprimtarive të festës e një qershori, bie me hapjen e ekspozitës së punimeve në pikturë të fëmijëve me të talentuar në këtë gjini të artit. Drejtori Ymer Metalia vlerësoi punën, talentin e tyre dhe përkujdesjen e mësuesve të vizatimit. Ndërkohë, drejtori i kulturës, turizmit, arsimit dhe sportit pranë Bashkisë Lezhë, Ardian Laçi, shprehu gatishmërinë e këtij institucioni për mbështetjen e inkurajimin e fëmijëve të talentuar në shkolla. Bashkia Lezhë jemi të sigurt se po punon ditë a ditës për të përmirësuar kushtet jo vetëm të kësaj galerie, jo vetëm të këtyre talenteve, por të gjithë fëmijëve dhe të gjithë komunitetit në përgjithësi. Festimet e një qershorit vazhduan gjatë gjithë orëve të paraditës, ku sheshi para bashkisë dhe mjediset e tjera aty pranë ishin pronë e fëmijëve të Lezhës.